Vdekja tragjike 26 vjeçarit në qendrën e studentëve reagon Albin Kurti. Kryeministri në detyrë i Republikës së Kosovës Albin Kurti ka reaguar për vdekjen e 26 vjeçarit nga Gjilani në qendrën e studentëve dhe ka shprehur ngushëllimet. Me keqardhje dhe pikëllim morën vesh për lajmin e rëndë të vdekjes tragjike të një qytetari të Kosovës nga Gjilani në qendrën e studentëve të shëndruar në karantinë në këtë kohë të pandemisë së COVID-19, ka thënë Kurti, njofton zyra e kryeministrit. Siç bëhet e ditur përmes një komunikate, Kurti ka shprehur ngushëllimet familjes dhe miqve të të ndjerit, ndërsa ka theksuar se nga mjekësia ligjore dhe organet e rendit kërkon sa më shpejt spardhjen e rrethanave të vdekjes së tij.